Të nderuar shikues, ky është ditari orës 9 këtu në A2 CNN dhe pas pak do të ndiqni. Gjykata ndërkombëtare e të drejtave të njeriut thotë se autoritetet shtetërore duhet të tregojnë tolerancë në protesta. A2 CNN siguron vendimin ku theksohen efektet negative të arrestimit dhe burgosjes së protestuesve. Holanda kërkon rezultate konkrete nga Shqipëria për të votuar pro çeljes së negociatave të antarësimit. Balla dhe Ruçi japin garanci se rekomandimi i Komisionit Evropian do të flasë me nota pozitive për Shqipërinë. Ende nuk ka një kërkesë në zyrat e Komisionit Evropian nga Holanda për kthimin e regjimit të vizave për Shqipërinë. Në çdo rast, analiza do të jetë e kujdesshme. Paralemroi komisioneri Avramopoulos i pranishëm në nisje të punës së Frontex në vendin tonë. Të nderuar shikues, mirëmëngjes, por i takohemi edhe sot si çdo ditë tjetër drejt për drejt nga ekrani i A2 CNN me ditarin orës 9. Në minutat në vijim do të keni mundësi të informoheni edhe për të tjera tema si këto. Irani nuk pranon negociata me Shtetet e Bashkuara. Ministri i Jashtëm i Teheranit kërkoi që Washingtoni të tregojë respekt dhe të përmbush angazhimin e të ndërmarrë edhe në shkrimin e marrëveshjes bërthamore. SBA thekson se kërcënimi nga Irani ende nuk ka kaluar. Edi Reja nis punën në stolin Kuqezi në një grumbullim paraprak. Risi në emrat e përzgjedhur nga trajnerit para publikimit të listës zyrtare për ndeshjen e 8 qershorit në Island dhe përballjen e 11 qershorit me Moldavin. Të nderuar shikues të ekranit të A2 CNN me zhvillimet nga aktualiteti i orëve të fundit, sigurisht dhe dinamikën politike në vend dhe jo vetëm, do ta nisim dhe këtë hapësirë të parë informative për sot këtu në A2 CNN. Delegacioni i Kuvendit të Shqipërisë gjatë vizitës në Hag ka zhvilluar edhe një takim me deputet holandez, ku kryeparlamentari Gramos Ruçi ka folur mes të tjerash për zgjedhjet e vitit 2017. Për herë të parë nuk pati asnjë kontestim, tha ai, ndërsa shtoi se janë vetëm gati pas 2 vitesh, opozita u kujtua se zgjedhjet ishin manipuluar. Referuar kërkesës së opozitës për largimin e kryeministrit Rama, kreu i Kuvendit është shprehur se kundërshtari nuk zgjidhet, ai përballet me argumenta dhe largohet me votë. Pjesë e këtij delegacioni ishte edhe opozitaria Rudina Hajdari, kryetare e Komisionit të Integrimit dhe kreu i grupit parlamentar të PS-s Tauland Balla. Ndjekim prononcimet e tyre të dhëna për A2 CNN nga Haga. Në Komitetin e Politikës të Jashtme dhe atë të çështjeve të Bashkimit Evropian, raporti i Komisionit Evropian do të diskutohet në 5 qershor. Unë jam shumë shpresplot që pas këtyre sqarimeve edhe diskutimet, por edhe analizat të bëhen më shumë objektivitet, sepse në fundit fillimi i bisedimeve të antarësim është një proces i rëndësishëm që na vlen ne pikëspari, ne shqiptarëve. Duhet ta them shumë qartë që mbështetja e qeverisë holandeze vjen si pasojë e vlerësimit objektiv që bën një qeveri bazuar në raportin e komisionit, por bazuar edhe në informacionin zyrtar që e merr qoftë nga ambasada e vet në Tiranë apo edhe nga ambasada jonë këtu në Hag. Ndërkohë që bashkëndaj me kolegë apo miq holandez me cilët kemi pasur mundësinë të diskutojmë gjatë gjithë ditës, që në çdo rast një opozitë e cila ka zgjedhur dhunën si mjet të vetin, goditja e institucioneve të zgjedhura në mënyrë demokratike, djegja e mandateve, po kështu kujtoj këtu edhe prirjen për të bojkotuar zgjedhjet e 3 qershorit, të cilat në çdo rast do të mbahen, dëmtojnë imazhin e Shqipërisë, por unë nuk mendoj që do të dëmtojnë procesin shumë të rëndësishëm të fillimit bisedimeve për antarësim brenda këtij viti. Ne kemi ardhur si opozitë dhe pozitë për të shprehur dëshirën tonë për të çelur negociatat dhe si antare e opozitës dhe në cilësinë e kryetares së Komisionit të Integrimit Evropian, mendoj se ishte e udhës për të ardhur këtu, jo vetëm për të shprehur këtë unison, pra për të shprehur dëshirën për të hapur negociatat, por edhe për të parë procesin dhe për të qenë sa më transparent me publikun. Ju pyetën në takime për opozitën jashtëparlamentare?
Patjetër, pati pyetje të tilla, sepse edhe pala hollandeze janë të vetëdijshëm edhe se çfarë po ndodh në Shqipëri dhe në fakt ky moment vërtet në Shqipëri një krizë politike e cila nuk e ndihmon Shqipërinë, sidomos në imazhin e saj jashtë territorit dhe më desh të shpjegoja situatën që ndodhet Shqipëria sot, por gjithsesi unë fola edhe për opozitën jashtë parlamentit, duke thënë se shqetësimet e tyre janë shumë legjitime, por do shpresoj shumë që ne nuk do kemi më dhunë në protestat e opozitës. Protestat janë një mjet shumë demokratik, por dëshira jonë patjetër është që mos shohim më dhunë, sepse kjo nuk e ndihmon Shqipërinë dhe nuk e ndihmon ecurinë e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, për çeljet sa më parë. Pra, ata e përmendën shpesh këtë fakt dhe do ishte mirë pra që ne ta evitonim sa më shumë këto ngjarje. Por pjesë e takimeve të delegacionit shqiptar ishte dhe kontakti me personalitete me ndikim në politikën holandeze. Një prej tyre ish sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jaap de Hoop Scheffer e përshkruajti udhëtimin e Shqipërisë drejt BE-s si një rrugë me gropa. Më shpjeguan të dyja palët, opozita dhe qeveria për ambicjet e Shqipërisë për integrimin. Zgjerimi i BE nuk është ndalur. Unë thash që Shqipëria ka një rrugë me gropa para, jo për shkak të Shqipërisë, por sepse në BE ka një frym populiste, që nuk është pro zgjerimit të Unionit. Kam inkurajuar miqtë e mi shqiptar që t'i tregojnë BE-s se Shqipëria është serioze me reformat dhe momenti do të vijë që Shqipëria të marrë sinjal pozitiv nga Brukseli. Ndaj mendoj se procesi nuk ka ndalur. E ndërkohë, policia holandeze goditi një bandë që merrej me trafik narkotikësh në qytetin Ngelin dhe Sittard. 2 maroken dhe 2 shqiptar u kapën në operacionin e quajtur Shqipëria, ndërsa agentët kryen bastisje të shumta në mbi 10 ndërtesa. Hetuesi dyshojnë se banda kriminale përdori një kompani transportesh për aktivitetin kriminal. Mediat vendase e pasqyruan gjerësisht operacionin e policisë dhe shkruajnë se shumica e shqiptarëve që jetojnë në Holand përdorin trafikun e drogës si aktivitet kryesor jetese. Ndërsa kryedemokrati Lulzim Basha ishte në Berat ku mori pjesë në mbledhjen e arkivit të zgjeruar të qarkut. Ai përsëriti se nuk do të ketë zgjedhje me krimin dhe ajdutët. Basha e quajti zgjedhjet e 30 qershorit një grup shteti i cili tha se nuk do të lejohet me çdo çmim dhe sakrificë. Përballë thirrjeve të demokratëve të Beratit, Lulzim Basha përsëriti edhe një herë se nuk do të ketë zgjedhje më 30 qershor. Nuk do të ketë zgjedhje me krimin, me ajdutët. Dëgjojeni Beratin, shikojeni Beratin, Beratin e shpresës, Beratin e lirisë, Beratin e demokracisë. Insistimin e kryeministrit për zhvilluar zgjedhje edhe nëse në to nuk merr pjesë PD dhe LSI, kryedemokrati Basha cilësoi një grusht shteti kushtetues. Zgjedhje me 30 qershor nuk do të ketë, grushti shtetit do të ndalet me çdo çmim, me çdo kusht, me çdo sakrificë, do të mbrojnë lirinë dhe demokracinë. Basha kishte edhe një përgjigje për Edi Ramën, sipas të cilit shtyrja e zgjedhjeve është kundër kushtetutës. Kundër kushtetutës është të shkelësh kodin zgjedhor për të emëruar opozit falco e kandidat falco. Kjo nuk mund ndodh, kjo nuk do të ndodh kur. Pazar me Edi Ramën, kur më largimi i tij është i panegociueshëm. Në këto 3 muaj, bota perëndimore është zgjuar dhe i ka parë të vërtetat e Shqipërisë, pohoi kreu i PD-s. E ka dëgjuar zërin, klithmën e një populli që i don standardet e Europës, që është në dashuri me lirinë dhe demokracinë amerikane, një populli europian, një populli atlantik, që nuk do të paroj kur duvakun oriental të një despotit falimentuar. Me bindje se procesi zgjedhor është inkriminuar politikisht, Basha tha se ai do të jetë i pari në ballë të popullit për ta ndaluar ata. Ndërsa sot studentët rikthehen në protestë. 4 muaj pas protestave masive të studentëve, data 22 maj është caktuar si ditë e rinisjes së këtyre tubimeve.
por në universitetet në rrethe dje ishin të pavendosur nëse do t'i bashkohen protestës së paralajmëruar dhe për mënyrën se si do të protestohet sot. Një ditë para datës së paralajmëruar nga studentët për të rinisur protestat e ndërprera në janar të këtij viti, një pjesë e mirë e tyre në universitetet e rretheve janë të paqartë nëse do të protestojnë ose jo dhe mbi mënyrën se si. Të pyetur nga korrespondentët e A2 CNN, drejtuesit e këshillave studentor janë shprehur se disa ende nuk e kanë vendosur nëse do të protestojnë apo do të dërgojnë përfaqësi për protestën në Tiranë, ndërsa të tjerë janë shprehur se nuk do të ketë asnjë lloj organizimi për protestë. Kështu, Universiteti i Vlorës dhe i Durrësit nuk kanë asnjë organizim për protestë. Të dyzuar janë në Universitetin e Korçës, ku një pjesë e studentëve shprehen se do të protestojnë me bojkot, ndërsa të tjerë janë të mendimit të nisen drejt Tiranës. E njëjta frymë ishte edhe në Universitetin e Elbasanit, ndërsa në atë të Shkodrës janë shprehur të bindur se do të jenë në protestë, madje duke dërguar përfaqësi edhe në Tiranë. Rinisja e protestave nga studentët bëhet për të njëjtat arsye, për të cilat ata u mblodhën në protestën masive të dhjetorit të vitit të kaluar, dhe se me gjithë premtimet, një pjesë e mirë e kërkesave të studentëve nuk janë plotësuar nga autoritetet. Të nderuar shikues, në studion e Ditarit jashtë jemi rikthyer me të ftuarën e parë të mëngjesit të sotëm, zonja Jonila Godole, drejtoresha e Institutit për Demokraci, Media dhe Kulturë dhe pedagoge pranë Universitetit të Gazetarisë, është bashkuar tashmë me ne. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Zonja Godole, Shkodra tashmë ka një memorial për viktimat dhe kujtesën, ndërkohë nga viti 2014 ka gjithashtu edhe një tjetër muzej projektuar brenda ambienteve të burgut të asaj kohe të regjimit komunist, që është gjithashtu një prurje interesante dhe që sot njeh një fluks turistësh dhe interesi i shtuar. Çfarë do të thotë kjo për te simbolikave që ato paraqesin? Çfarë do të thotë për ditët e sotme ku ne po mbijetojmë? Në një vend si Shqipëria, kur s'kemi memoriale, kur s'kemi ditë kujtese, ku asnjë nga burgjet që kemi pasur, vendet e internimit, nuk është kthyer as në muze dhe as kemi memoriale të rëndësishme kombëtare, ky ishte një lajm shumë i mirë. Ne kemi ditur për disa muaj që kemi shoqëruar, po themi, ngritjen e memorialit me interes. Ka qenë një bashkëveprim i forcave mes bashkisë, por edhe aktorëve të tjerë, të organizatave të ndryshme brenda dhe jashtë vendit, por duhet thënë është një memorial i rëndësishëm për Shkodrën, është për gjithë Shqipërinë, po në mënyrë të veçantë për Shkodrën, pasi aty në këtë memorial përkujtojnë viktimat e Shkodrës, që në fakt kanë qenë shumë. Shkodra ka qenë e gjithë zona e veriut, por Shkodra ka qenë ndër zonat më të përsekutuara të regjimit. Memoriali vjen, siç e thatë, me shumë të drejtë pas ngritjes së muzeut, që ka qenë muzeu i parë në fakt për kujtesën ndaj komunizmit, i cili u ngrit atëherë me shumë zhurmë. Është një muze me të vërtet origjinal, se është në një vend të vërtet kujtese dhe përbëhet, pra ka në brendësinë e tij elemente dhe sende, objekte të cilat u përkasin ish të burgosurve ose atyre që janë mbajtur atëherë në ato birucat, po themi, të etuesisë, por nga ana tjetër është lënë në mëshirën e fatit në vitet e fundit me shumë buxhet të vogël, kështu që si gjithmonë në Shqipëri nisin gjërat të mëdha, duken të rëndësishme në fillim, po pastaj lihen ashtu. Mos jetë, po themi, për drejtuesin e atij muzeu dhe për pak njerëz se cilët kanë pasion dhe e bëjnë këtë gjë, është shumë e vështirë që ta mbash në dorë muzeun. Unë do kisha preferuar që pas memorialit të Shkodrës ne të kishim një memorial, ose ta kishim pas që më përpara, një memorial të madh, e kam thënë vazhdimisht në shkrimet e mia, në daljet e mia, një memorial të madh qendror për gjithë viktimat e komunizmit, dhe ky duhet të ngrihet në qendër të Tiranës, për t'i ndërgjegjësuar të gjithë qytetarët që kalojnë aty. Te sheshi është i madh mjaftueshëm për të ngritur një memorial të madh, sepse ka vend në atë shesh. Kurse kjo i Shkodrës është mirë sepse na tregon që gjithmonë Shkodra, siç ka qenë antikomuniste atëherë, edhe sot bën të pamundurën për ta mbajtur në kujtesë. Ju keni proklamuar shumë shpesh ide si kjo për një memorial të tillë kombëtar, madje kjo është përmendur edhe nga Bashkia, nga zoti Velia, i cili në një moment caktuar tha se po, do të ishte një ide e pranueshme. Madje kam quajtur t'ju vënë dhe epitete si zonja e kujtesës, ndonse keni këmbgulur për të tilla ide. Ku jemi në praktik për të implementuar ato, për një memorial kombëtar që sidoqoftë një vend që vjen nga një regjim totalitar do ta donte, qoftë edhe për refleksion në ditët e sotme? Nuk jemi asgjë kundi. Ky premtim i zotit Velia ka qenë në vitin 2016, sot jemi në vitin 2019, nuk ka ndodhur asgjë. Nga ana tjetër është interesante sepse shumica, nëse flasim me ish-përndjekurit, ata mendojnë, okay, nëse do vendoset tani memoriali, ai mbase do të përdoret edhe politikisht.
Ne jemi asgjëkundi edhe me politikat e kujtesës, që do t'ishte gjëja me thjesht, pra me simbolikat, me një lloj politike simbolike që për mendimin tim do t'ishte gjëja me thjesht, duhet ishte ndërtuar pas 90-s këtu pafund memoriale, sikurse kemi pafund në gjithë Shqipërinë të shpërndar lapidare dhe pllaka përkujtimore për çdo që ka marrë pjesë në luftën e dytë botërore si partizan apo në mbrojtje të vendit, që nuk po them që është gabim, është në rregull, po njësoj duhet kujtojmë edhe 45 vite diktaturë, siç kujtojmë po themi 3-4 vite luftë, ose më pak se sa kaq. Pra, as me politikat simbolike si jemi asgjëkundi, që do të ishte gjëja më e thjeshtë, një gjë thjesht të përdorur si fasadë, po themi, dhe nga politika, për të lyer, le ta themi, fasadën e vetë politike, jo më pastaj që të futemi tek politikat e mirëfillta të drejtësisë tranzitore, që do të ishte vendja para përgjegjësisë atyre që kanë mbajtur përgjegjësi gjatë asaj kohe. Dhe po thonë që është bërë pak në këtë drejtim. Në këtë drejtim nuk është bërë asgjë, kurse në atë të politikave simbolike kemi pra Shkodrën, si rasti më i madh, nuk kemi asgjë në Tiranë, jemi vetmi vend në lindje që nuk kemi asnjë ditë kujtese, ku ne të përkujtojmë viktimat, ata që i rezistuan sistemit, atë pak po themi lëvizje disidente që kemi pasur, pra nuk kemi absolutisht asnjë ditë, sikur këto 45 vitet mos kanë ekzistuar asnjëherë, dhe nuk kemi bërë absolutisht asnjë hap përpara, absolutisht asnjë për, po themi, drejtësinë tranzitore, për të nxjerrë përpara ligjit personat që kanë qenë përgjegjës për atë kohë. Kjo duket, siç duket tani, nuk ka shans më që të ndodhi. Zonja Godole, referuar nismave si këto, të cilat si rregull duhet shërbenin për sensibilizim, për të njohur historinë, që ndoshta dhe brezat e rinj që duken pak të informuar të kenë njohuri mbi këtë periudhë të errët. Si ka qenë impakti i parë njerëzve, ose si përballen ata me këto memoriale kujtese kur kanë mundësi të kenë një impakt drejt për drejt? Ju keni pasur komunikim të vazhdueshëm me njerëzit në aktivitete të vazhdueshme në memoriale si ky i Shkodrës? Duke qenë që s'kemi memoriale, është shumë e vështirë për njerëzit që t'i shohin se ku janë dhe të kenë një qëndrim ndaj tyre. Pra ne nuk kemi ngritur asnjë memorial. Tani është ngritur memoriali në Shkodër, por Shkodra dihet që ka qenë një vend antikomunist dhe dihet që gjithmonë edhe pas 90-s ka kërkuar me ngulm ngritjen e memorialeve, ka kërkuar me ngulm dënimin e krimeve të komunizmit. Është një zonë e caktuar. Pjesa tjetër e Shqipërisë nuk e ka këtë lloj, po themi, ndjeshmërie, sepse nuk e di fare shumica e popullsisë vetëm vjet gjatë debatit publik që patëm për kampin e Tepelenës, edhe ata që ishin nga zona e jugut morën vesh që për gati 10 vjet në Tepelen kemi pas një kamp, po them, përqendrimi, internimi, ku vendoseshin foshnjet, gratë, nënat dhe baballarët, pra pleq aty, dhe shoqëria nuk e dinte. Pra, rikthehemi tek diskutimi fillestar, mungesa e informacionit pothuajse tërësore. Mungesa e informacionit dhe mbi të gjitha është mungesa e vullnetit politik, që ne ta zgjidhim këtë problem që kemi me të shkuarën, mirë apo keq, ajo ka ndodhur, ne duhet bëjmë paqe me atë që ka ndodhur. Por paqja bëhet kur merret vesh dhe bëhet në mënyrë shumë transparente, mësohet historia, çfarë ka ndodhur, kush janë përgjegjësit, kush janë viktimat, pse ka ndodhur, kush kanë qenë, po themi, arsyet që na çuan aty, dhe pastaj do të rikthej paqja që ne duam kaq shumë në shoqërinë shqiptare, që është një shoqëri që akoma funksionon me, po themi, me luftën dhe sulmet në njëri tjetrit, mik, armik, me mua, nuk i me mua, një shoqëri agresive, një komunikim agresiv me njëri tjetri, një mungesë besimi dhe dashurie te njëri tjetri, e cila reflektohet pastaj në politikën dhe në frymën, po themi, shumë konfliktuale që kemi në politikë. Të gjitha janë të lidhura ndër të tjera me këtë të shkuar, të cilën nuk e kemi përtypur, as nuk e njohim. Produkte zinxhir të njëra tjetrës. Më thatë në një moment caktuar se nisma si këto edhe mund të instrumentalizohen, të përdoren politikisht. Megjithatë, a mund të shërbejnë edhe si refleksion nëse ato do të zbatohen, do të implementohen në praktik, refleksion në ditët e sotme, 30 vjet pas atij regjimi? Patjetër. Njëri risku qëndron gjithmonë te çdo veprim simbolik që ndërmerr ose që mbështet politika, gjithmonë është rreziku që ajo ta instrumentalizojë këtë gjë, sidomos kujtesën që përpiqen të gjitha forcat politike, majtas djathtas, ta instrumentalizojnë për qëllimet e tyre, për të pasur më shumë vota, për të pasur më shumë, po themi, ndjeshmëri tek elektorati i tyre. Kjo është e pashmangshme në politikë. Por nga ana tjetër ngritja e këtyre memorialeve, sido që ato mund të përdoreshin në momentin e parë që do ngriheshin,
për të bërë një propagandë partijake, do t'ishte afatgjat shumë e rëndësishme për ndërgjegjësimin jo aq shumë të shoqërisë tani, se një shoqëri që është në moshë mbi të 40-tat e ka përjetuar atë regjim në një farë mënyre, por për brezin e ri, i cili nuk ja ka fare idenë çfarë ka ndodhur në 45 vite, nuk mëson absolutisht asgjë në shkollë, e njoh shumë mirë kurrikulën, nëse mëson diçka në përgjithësi të gabuar, më shumë për investimet e diktaturës dhe jo për arsyet se pse diktatura i bëri ato zhvillime që i bëri pas luftës së dytë botërore, në mënyrë që të shkonte sa më thellë, sa më shpejt te njerëzit, në mënyrë që të shplante atyre trurin për 45 vite përmes propagandës. Pra nëse ka pas në një zhvillim, ka qenë gjithmonë në funksion të ideologjisë, po themi, që kishte instaluar aty klika enveriste. Kështu që brezi i ri po rritet pa kujtesë, brezi i ri nuk ja ka idenë se çfarë ka ndodhur dhe brezi i ri ndaj nuk e kupton se çfarë ndodh tani dhe ndaj nuk e gjen dot forcën, edhe kur ngrihet në protestë, kemi parë te studentët, edhe kur ngrihet në protestë, tërhiqet nga protesta sepse në thelb e di se çfarë do kërkoj, e di në thelb se çfarë detyrimesh kanë qeverit ndaj qytetarëve të tyre, por pastaj i zbehet forca e kundërshtimit dhe e lëvizjes duke menduar nuk sjell asgjë, çdo lëvizje ime, çdo kundërshtimi im në thelb nuk sjell asgjë, politika do vazhdoj kjo që është dhe pastaj tërhiqen. Pra edhe si rezultati një memorie kolektive të munguar, le ta themi. Dhe si rezultat i diçkaje që ata nuk e dinë si krijojnë liderat autoritar, si ka mbetur një klik e vogël për 45 vite në një vend si Shqipëria në pushtet, vetëm përmes metodave dhe politikës autoritare, e cila përqendrohet tek leadershipi fort karizmatik i partisë dhe tek shtypja me dhunë në çdo mënyrë e mendimit tjetër, tek kontrollimi i mediave, do thoshim sot, i opinionit publik, tek propaganda e cila shpërndahet sot për fat keq shumë më shpejt në rrjetet sociale dhe ka një impakt shumë më të madh. Atyre po them klikës enveriste ju deshën 45 vite që ta merrte ose shumë dekada për ta marrë në kontroll gjithë shoqërinë, kurse këtu me gjithë ekranet televizive, le ta themi, sidomos me rrjetet sociale, për një kohë shumë të shkurtër mund të manipuloshin shoqëri të tërë, nëse ajo nuk e di ç'janë vlera demokratike dhe kush është përgjegjësia dhe detyrimet e qeverisë. Zonja Godole, ju besoni se studentët brezi i ri nuk e dinë në realitet se çfarë ndodh me liderët autokratik dhe produktet që ata kanë, apo ndihen të pafuqishëm për të ndryshuar sistemet dhe mendësitë dhe kështu nuk e nisin? Ndihen të pafuqishëm, unë mendoj që brezi i ri ka shumë njohuri se si duhet ishte demokracia. Nuk po e përgjithsoj këtë, po themi me studentët që unë njoh, unë shoh që ata kanë njohuri ç'është sistemi demokratik dhe ç'janë qeveri demokratike. Ajo që na shqetëson është fakti pse ata nuk ngrihen në lëvizje, pra pse nuk ngrihen dhe pse nuk e forcojnë zërin e tyre dhe pse janë gati që me kompromisin e parë, le ta them me negociatën e parë, me të pari mesazh që ju jepet gati pozitiv, të thyejnë lëvizjen dhe të ulin zërin e tyre në përputhje me shoqërinë. Nuk do ndodhi kështu, sepse sot studentët do të rikthehen pas 4 muajsh protestë, me sa duket janë të pakënaqur me atë që u quajt oferta e qeverisë dhe sot premtojnë të rikthehen në protestë. Si e shihni rifillimin e kësaj kauze? Shiko, çdo protestë për mua, sidomos kur vjen nga rinia, është shumë e rëndësishme. Natyrisht na duhet të shohim, të presim kush janë tashmë organizatorët e protestës, a ka një organizim apo janë po ashtu, po themi, elektrona të lirë, pra të pa organizuar siç ishin në dhjetor. Pra kemi kohë të presim, për çdo lëvizje është e mirë. Për mendimin tim, politika shqiptare ja ka dalë për këto 30 vite, se po flas tani do nga 90-ta deri sot, ja ka dalë të qëndrojë kështu siç është, konfliktuale, e korruptuar, pa vizion për të ardhmen, ja ka dalë që të qëndrojë në pushtet vazhdimisht sepse shoqëria jonë civile, sepse shoqëria shqiptare, sepse brezi i ri është i topitur. Të gjitha këto janë po themi elemente të trashëgimisë që kemi nga e shkuara ku çdo iniciativë lire e njeriut. Pra njeriu nuk funksiononte si individ, nuk funksiononte më si zë, nuk kishte asnjë mendim, çdo mendim e kishte partia. Dhe 30 vjet nuk janë shumë për ta ndërtuar këtë gjë gati nga e para, por unë kam shpresë sidomos me lëvizjen e studentave, sado që mund të jem skeptike për mënyrën e tyre të organizimit dhe për agjendat e fshehura të dukshme që ato kanë, prap kam shpresë që këto lëvizje do të vinë duke u intensifikuar, do zgjasi edhe pak vite, por pastaj qeveritë tona dhe politika do ta ketë të vështirë të bëjë çfarë të dojë.
Megjithatë, duket sikur politika ka arritur të godasë dhe të cënojë edhe themelet e arsimit në vend, duke u nisur nga Akademia e Shkencave, një institucion me shumë peshë, tashmë vjet në diskutim dhe është një arenë për plasjesh për të ardhmen, një gjatësinë edhe drejtimin e saj. Si e keni parë këtë të fundit? Jo vetëm akademia, por politika i ka shtrirë kthetrat e veta dhe ka një impakt të madh në jetën universitare në përgjithësi, në shkolla në gjitha nivelet e shkollimit, nëse analizojmë mënyrat se si rekrutohen, po themi, mësuesit ose trupa akademike ose të tjerët, dhe pastaj kjo kulmon me Akademinë e Shkencave, që në çdo vend duhet ishte në fakt vendi i cili do të orientonte gjithë shoqërinë drejt mënyrave se si analizohet sot, po themi, tregu, shoqëria, zhvillimet politike. Në thelb, kjo akademi nuk është se e ka bërë këtë gjë, po kjo prap nuk do të thotë që ajo të vihet nën kontroll nga politika. Por kjo është një gjë që nuk më habit në Shqipëri, pasi vete ndjej, vete jam pedagoge prej më shumë se 10 vjetësh në Universitetin e Tiranës, dhe atë që nuk e ndjeja në fillim vitet e fundit është ndjerë një ndërhyrje politikës në të gjitha fushat ku ne jemi, dhe sidomos në universitet, që për mua është e pafalshme. Sonja Godole, unë ju falenderoj për prezencën dhe analizën tuaj sot. Faleminderit e juve për ftesë. Ndërkohë, reforma e socialistëve për Akademinë e Shkencave dhe kandidatura e vetme e Skënder Gjinushit ka ndarë në qëndrime edhe akademikët. Në 24 maj, ata do të marrin pjesë në zgjedhje, ndërsa pak ditë para votimeve, disa prej akademikëve kujtojnë se reformat e qeverisë në vite vetëm e kanë dëmtuar institucionin. Ky është vendi ku puna nuk matet me orë dhe as me ditë. Për shumicën dërmuese, nuk mjafton gjithë jeta dhe pjesë e shkencës nuk bëhen dot. Në Shqipëri janë 44 akademik dhe rreth 1000 kërkues shkencor, këta të fundit kryesisht në universitete. Janë kategoria më e padukshme në publik, por më të sulmuarit nga politika. Por vitet e fundit, Akademia e Shkencave është goditur nga qeverit me pretendimin për reformim. Një përpjekje të tillë e bëri Sali Berisha në 2007, ku Akademia u kthye në institucion honorifik dhe u shkri në institutet kërkimore. Në atë kohë, akademiku Kristof Rashri e cilësonte një reformë shkatruese. Akademia e Shkencave është shndërruar pik për pik në një shtab pa ushtri, në një zyrë që pret të promovoj vepra që i shkruajnë jo akademikët, të përkujtoj përvjetoret e të vdekurve dhe të lyp poshtë e përpjet ndonjë kaci dhe nga donatorët dashamirës për të organizuar ndonjë konferencë shkencore. E përse? Vetëm për shkak të mendjes së një udhëheqësi dhe jo të faktorëve madhor të cilat mund ta detyronin shtetin të vinte kazmë në institucioneve shkencore. Akademia po vinte në pikpyetje ekzistencën, ndërsa drejtuesit e saj ndronin vendet në periudha zgjedhjesh pas një rivalitet. Pas kësaj situate në 2017, kryeministri Edi Rama njofton shkrirjen e akademisë dhe ndërprerjen e financimit. Beqir Meta thotë se Akademia e Shkencave nuk ka pasur kurrë një periudhë të artë, pasi ka qenë në presionin e politikës dhe mungesës së fondeve. Akademia ka qenë sigurisht në presionin e vazhdueshëm të politikës, në emrin e reformave, sigurisht. Reformat janë një fjalë e madhe, janë gjë e mirë, por a janë vërtet reforma? Këtë tregon koha. Deri tani ka treguar koha që nuk kemi pas reforma të gjërave themelore të këtyre institucioneve që ne kërkojmë të fuqizojmë. Para zgjedhjeve të 24 majit për kryetarin e ri të akademisë, Skënder Gjinushi është kandidat i vetëm për këtë post, por njëherë është edhe autori i reformës. Por akademiku Artan Fuga, aktiv në postimet e tij në Facebook, e cilëson fars procesin e zgjedhjeve dhe reformën e socialistëve në Akademinë e Shkencave. I drejtohem kryeministrit Edi Rama, i drejtohem kryetarit kuvendit Gramos Ruçi, duke denoncuar këtë akt të paprecedent që merr në përkëmbë çdo konsultim paraprak, ligjor për kuadrin rregullues të arsimit, shkencës dhe Akademisë Shkencave e universiteteve. Ndërsa në 24 maj, akademikët do të ndahen për të votuar ose jo kandidatin e vetëm për kryetar, Skënder Gjinushi, pika ku bashkohen është se Akademia e Shkencave në këtë vend nuk duhet të shkrihet. Zbardhet dëshmia e Vangjur Dakos në prokurori. Kryetari i Bashkisë së Durrësit pranon njohjen me Avdylajt, por jo faktin se është përfshirë në blerje votash. Në seancën e seancës në zyrat e prokurorëve, Artan Premçi dhe Ladmara, kryebashkiaku dëshmoi si person që ka dieni mbi çështjen e emërtuar si dosja 339. I njoh Avdylajt, por nuk u kam kërkuar të paguajnë për të blerë vota. Për disa orë me radhë,
Kryetari të Bashkisë së Durrësit Vangjush Dako i është kërkuar informacion nga prokurorët e dosjes 339 në lidhje me shitblerjen e votave të zgjedhjeve vendore. Prokurorët Vladimir Mara dhe Dritan Premçi e kanë pyetur hollësisht në një maraton të gjatë pyetjesh për të gjithë personat që shfaqen në dosjen e famshme. Hetimi është veçuar nga dosja 339, që në maj të vitit 2017, duke hapur një çështje të re, të quajtur 339 fraksion 1. Shkak për këtë u bë publikimi i përgjimeve të kryebashkiakut me Niçen e Shiakut, i njohur ndryshe si Altin Avdyli, që tashmë ndodhet në qeli akuzuar si pjesë e një grupi të strukturuar të trafikut të drogës dhe tjetërsimit të pronave në Bregdet. Por burimet e rezervuara në organin akuzës thanë se pas zbardhjes së mbi 70 CD-ve, ka përgjime telefonike të zyrtarëve të tjerë të lartë. Arsyetimi i një vendimi të gjykatës Tiranës për lirimin nga qelia të 7 protestuesve opozitar i siguruar nga A2CNN nxjerr në dritë praktikën e gjykatës së Strasburgut për të arrestuarit në protesta. Gjykata ndërkombëtare të drejtave të njeriut thekson tolerancën që duhet të tregojnë autoritetet në protesta dhe efektin negativ të arrestimit apo burgosjes së protestuesve. Bashkë me protestat opozitare të nisura më 16 shkurt, në qendër të debatit publik në vend është vënë edhe mënyra e reagimit shtetëror ndaj tyre. A2CNN ka siguruar vendimin e gjykatës së Tiranës për 7 nga të arrestuarit, ku referuar gjykatës ndërkombëtare të drejtave të njeriut theksohet toleranca që duhet të tregojnë autoritetet shtetërore gjatë protestave. Gjyqtari Erion Bani nënvizon se e drejta e tubimit është një drejtë themelore në një shoqëri demokratike. Sipas jurisprudencës së Strasburgut, kjo e drejtë nuk cënohet edhe në rastet kur disa prej protestuesve demonstrojnë dhunë. Një individ nuk pushon së gëzuari të drejtën e tij për lirinë e shprehjes, si rezultati i dhunës sporadike ose akteve të tjera të dënueshme të kryera nga të tjerët në demonstrat, nëse individi në fjalë vazhdon të mbajë një qëndrim paqësor në qëllimet e tij ose të saj. Në praktikat gjyqësore të Strasburgut konkludohet se çdo demonstrim në një vend publik mund të shkaktojë një nivel të caktuar çrregullimi të jetës së zakonshme, duke përfshirë ndërprerjen e trafikut. Ky fakt në vetvete nuk e justifikon një ndërhyrje në të drejtën e lirisë së tubimit, pasi është e rëndësishme për autoritetet publike që të tregojnë një shkallë të caktuar tolerance. Në çështjen Frumkin kundër Rusisë, Strasburgu nënvizon se nuk është nevojë ngutshme sociale arrestimi dhe burgosja e protestuesve, pasi sjell efekte negative, duke dekurajuar pjesëmarrësit në protesta. Përmes praktikës së saj, Gjykata Europiane të Drejtave të Njeriut orienton gjykatat të mos caktojnë masa arrest në burg për protestuesit apo dënime me burgim, por dënime alternative. Në arsyetimin e vendimit që liroi nga qelia 7 të arrestuarit, Gjykata e Tiranës thekson se në rast se organizatorët kanë vënë në dieni autoritetet për mbajtjen e tubimit, atëherë ai është i ligjshëm. Bisedë për rreth 30 minuta mes presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe kryeministrit Rama në zyrën e këtij të fundit. Situata politike në Kosovë dhe hapi i radhës në arenën ndërkombëtare kanë qenë në fokus të këtij takimi. Në një postim në rrjetet sociale, kreu i shtetit të Kosovës shkruan: "Si gjithmonë kënaqësi takimi me kryeministrin Edi Rama. Biseduan për aktualitetin politik në Kosovë, Shqipëri dhe rajon, si dhe për përgatitjet e Kosovës për samitin e Parisit." Pas samitit të Berlinit u vumë në pa edhe nisja dhe krisja mes qëndrimit të Thaçit dhe Ramës me Haradinaj, ndërsa ky i fundit pati një ditë më parë një takim në Durrës edhe me presidentin Ilir Meta. Komisioneri Avramopoulos kërkoi nga autoritetet shqiptare të bëjnë më shumë në uljen e numrit të azilkërkuesve në vendet e Bashkimit Evropian. Në ceremoninë e bashkëpunimit të Frontex për menaxhimin e kufive, Avramopoulos siguroi se asnjë nga vendet anëtare të BE-s nuk kanë shprehur shqetësim mbi lëvizjen e lirë të shqiptarëve. Në për këtë progres raportit për Shqipërinë, komisioneri Dimitris Avramopoulos tha se vendi duhet të vazhdojë rrugën e reformave, kryesisht në identifikimin e kërkesave për azil në vendet e Bashkimit Evropian. Në konferencën e përbashkët me kryeministrin Rama për operacionin e Agjencisë Europiane Frontex për menaxhimin e kufinve,
Avramopoulos u shpreh se Shqipëria ka progres me reformën në drejtësi, luftën kundër krimit të organizuar e lëndë narkotike, punë e cila duhet të vazhdojë e të jetë e qëndrueshme. Që nga qershori i fundit, Shqipëria ka bërë progres të konsiderueshëm me reformën në drejtësi, luftën kundër krimit të organizuar, kultivimit të kanabisit dhe kjo është për t'u njohur. Por ky progres duhet të vazhdojë të jetë i qëndrueshëm. Punë e vazhdueshme duhet gjithashtu për të ulur numrin e kërkesave për azil në vendet e Bashkimit Evropian dhe jam shumë i lumtur se sa të përkushtuara janë autoritetet shqiptare që të përmbushin këtë qëllim. Për kryeministrin Rama, përfshirja e Frontex e afron më shumë Shqipërinë me Bashkimin Evropian si kontributore në ruajtjen e sigurisë së kufive. Unë besoj nga ana ime dhe nga ana jonë që ky është një moment jashtëzakonisht i rëndësishëm në kuadrin e afrimit më të ishëm të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, sepse e bën Shqipërinë kontributore në sigurinë e kufive të Bashkimit Evropian. I pyetur nga mediat mbi kërkesën e Holandës për të rikthyer vizat për shqiptarët, komisioneri Avramopoulos tha se asnjë nga vendet anëtare nuk ka shprehur këtë shqetësim. Deri më sot nuk ka ardhur asnjë njoftim për pezullim të lëvizjes së lirë për asnjë vend. Por nëse kjo ndodh, më besoni që ne do të bëjmë një analizë të thellë të pretendimeve mbi të dhëna apo fakte për vendin X. 50 oficerë të shtetësive të ndryshme mbërritën këtë të martë në Tiranë dhe duke nisur që nga e mërkura, do të dislokohen në tokën kufitare mes Shqipërisë dhe Greqisë. Ritmet e Parlamentit Gjerman pritet të shtyjnë për në vjesht marrjen e një vendimi nga shtetet e BE-s për të hapur ose jo negociatat e antarësimit me Shqipërinë. Por zëvendës ministri i jashtëm Sokol Dedja, i pyetur nga A2CNN, pohoi se në Tiranë puna ka vijuar dhe brenda vitit pritet të mbyllet dhe procesi i parafrimit të legjislacionit tonë me atë të BE-s, i njohur si procesi screening. Gjermania pritet të kërkojë kohë për një mendim nga parlamenti i saj lidhur me vendimarrjen që do të ketë për hapjen ose jo për negociatat për Shqipërinë drejt Bashkimit Evropian, çka duket se do të shtyjë drejt shtatorit vendimin e Këshillit të Ministrave. Megjithatë, qeveria shqiptare po vijon punën për realizimin e atij që njihet si procesi screening, pra parafrimi i legjislacionit të Shqipërisë me atë të Bashkimit Evropian. Kemi përgatitur, kemi bërë takime për 22 kapituj deri tani dhe deri në fund të vitit do të mbyllen këto takime për të gjithë, për të 33 kapitujt e legjislacionit të Bashkimit Evropian. Në përfundim të Komitetit BE Shqipëri për monitorimin e asistencës financiare të Unionit për vendin tonë, zëvendës ministri i jashtëm Sokol Dedja tha se shpreson se vendimi i vendeve anëtare për hapjen e negociatave për Shqipërinë do të jetë objektiv dhe i pandikuar. Ai thekson se për të ndihmuar Shqipërinë në plotësimin e reformave, Bashkimi Evropian i ka akorduar vendit tonë 650 milionë euro nga 2014 deri në 2020. Arritjet po ilustroj me shifra të prekshme, 1390 kilometra rrugë. 300 kilometra e kurrë të rehabilituara me projekte tashmë të miratuara. 600 shërbime publike online. Më shumë se 100 biznese kanë rritur xhiron, eksportet, produktivitetin. Instrumenti i asistencës së para antarësimit synon reforma në kuadrin e sektorëve të përcaktuar, të cilët mbulojnë fusha të lidhura ngushtë me strategjinë e zgjerimit, si demokracia dhe qeverisja, sundimi i ligjit dhe konkurenca. Bujar Leskaj është rikthyer në krye të kontrollit të lartë të shtetit. Pas përfundimit të mandatit të tij, Leskaj i kishte deleguar detyrat e tij zëvendës kryetares së KLSH-s Lindita Lati Miloti. Sipas vendimit të bërë publik ditën e djeshme, Leskaj do të qëndrojë kryetari i këtij institucioni deri në momentin që do të zëvendësohet me një drejtues të ri. Vendimi do t'i përcillet presidentit, kryetarit të kuvendit si dhe kryetarit të opozitës dhe do të hyjë në fuqi pas botimit të tij në fletoren zyrtare. Tarifa e rrugës së Kombit ka dhënë efekt negativ për tregtinë mes Shqipërisë dhe Kosovës. Në forumin ekonomik mbarshqiptar, përfaqësues të qeverisë dhe biznesit nga dy vendet janë dalur në problematikat që shqetësojnë sipërmarrësit, ku spikat skanimi, akcizat e larta si dhe barierat jo tarifore.
Tarifa e rrugës së Kombit ka penalizuar tregtinë mes Shqipërisë dhe Kosovës. Për zëvendës kryeministrin e Kosovës, Fatmir Limaj, kjo është një pengesë e madhe për sipërmarrjen dhe duhet rishikuar. Forumi ekonomik mbar shqiptar, ku morën pjesë përfaqësues të biznesit dhe qeverisë nga dy vendet, evidentoi si problematike edhe akcizat e larta, pagesat për skanimin, mospërputhjet në legjislacion dhe barrierat e tjera jo tarifore. Biznesi nga Prishtina ka pjesën kryesore përveç tjerave, ka çështën e skanerit dhe ka çështën e taksës së rrugës të treja. Ne jemi të vetëdijshëm që Parlamenti i Shqipërisë o futin në disa koncesione ka obligime shtetërore, po mendojmë që ne jemi të bindur që për një vendim të keq Parlamentit të Kosovës nuk duhet me vujt biznesi i Tiranës dhe qytetarit të Tiranës, e Shqipërisë. Dhe ne përndojmë vendim jo të mirë të Parlamentit të Shqipërisë, nuk banë më ngarku biznesi i Kosovës. Kemi dalë me detyra shumë qarta se çfarë duhet bëjmë. Dhe absolutisht objektivi është që thjeshtojmë procedurat dhe burokracitë. Kjo nuk kupton që për disa nga këto hapa ne duhet të shikojmë bazën juridike, bazën ligjore, kërkon një impenjim më të madh sa një ministri, kërkon të shikohet dhe të analizohen me çështjet, por angazhimi është që këto brenda fundit qershorit do të jenë një fakt i kryer. Se çfarë do të vinë mbas këtij propozimi, mendoj që asnjëri nga ne nuk e thot dot sot, por angazhimi është i konfirmuar. Qeveria e Shqipërisë dhe ajo e Kosovës deklaruan se po punojnë për eliminimin e pengesave. Në këtë kuadër, ata kanë nënshkruar edhe një sër marrëveshjesh që pritet të implementohen në fund të muajit qershor. Ata që ushtrojnë dhunë ndaj bluzave të bardha dhe uniformave blu do të dënohen më ashpër se aktualisht, ndërsa pritet të sqarohet nëse këto masa do të aplikohen para apo pas zgjedhjeve vendore. Komisioni i Sigurisë miratoi në parim ndryshimet në Kodin Penal. Tashmë është vetëm çështje kohe ashpërsimi i dënimit për ata që rrajnë mjekët dhe policët apo bllokojnë akset rrugore. Komisioni i Sigurisë miratoi në parim ndryshimet në Kodin Penal që janë diskutuar gjerësisht edhe përgjatë tryezave të kryeministrit Rama me palët e prekura. I kam lexuar në detaj përshkrimet e skenave, çfarë ishte duke bërë mjeku. Ky hyri me tull që e mbante në dorë e kanë parë të gjithë. Propozimi kryetares Felaj që ndryshimet të aplikohen pas vendoreve të qershorit ndezi një debat në komision. Në çdo rast do vim fuqi mbas zgjedhjeve. Nuk e di çfarë llogari shkeli bër, por këto duhet hyjnë në fuqi para zgjedhjeve. Sepse problematika lidhet edhe me zgjedhjet në një kohë që kryeministri thotë do dënohet ky kaq, domethënë ka probleme. Ulsim Manja, që është njëri prej propozuesve të ndryshimeve në kod, mendonte se nuk duhet të dënoheshin një lloj të gjithë bllokuesit e rrugëve. Nuk është një lloj dhe nuk ka pse dënohet një lloj bllokimi i një aksi nacional kombëtar rrugësh me bllokimin e një rruge që është klasifikuar sipas standardeve që ne kemi sot për rrugët, rrugë dytësore. Komisioni do të vijojë shqyrtimin e draftit nen për nen, ku parashikohet shtimi i dënimit me burg për dhunuesit e mjekëve dhe policëve, ndërsa ata që rrajnë zyrtarët e tjerë jashtë mjekësisë dhe policisë do dënohen sipas kodit aktual. Është momenti për të njohur dhe me të rejat nga sporti. Ka nisur zyrtarisht epoka e Edi Reas në kombëtaren shqiptare. Edhe pse me një grup të cunguar, trajneri zhvilloi stërvitjen e parë me përfaqësuesen kuqezi. 73 vjeçari është paraqitur në grumbullim së bashku me pjesëtarët e rinj të stafit, ku një prej tyre është dhe ish sulmuesi kuqezi Hamdi Salihi. Një bisedë me lojtarët dhe më pas me njëherë në punë për të vlerësuar cilësitë dhe gjendjen e secilit futbollist përpara debutimit në stolin e Shqipërisë në kualifikueset e Europianit 2020. Grumbullim me 10 lojtarë para listës zyrtare për ndeshjet kualifikuese me Islandën dhe Moldavin. 2 emra të rinj të cilët kanë marrë besimin e trajnerit, por edhe 12 futbollistë nga ekipi Shpresa për të vëzhguar talentet e së ardhmes. Edi Rea e nis punën me Shqipërinë në mënyrë të pazakontë, por me një synim të mësoj sa më tepër rreth kombëtares dhe elementeve që ka në dispozicion. Një grumbullim i pazakontë për të nisur sa më shpejt nga puna me Shqipërinë. Surpriza me emra të rinj, por mbi të gjitha një metodë pune gjithëpërfshirëse për të krijuar një panoramë sa më të qartë rreth futbollit ton, lojtarëve dhe kombëtares. Edi Rea nis punën në stolin kuqezi me një grumbullim paraprak.
Një listë me vetëm 10 futbollistë ku mes emrave të afirmuar në kombëtare dhe që kanë përfunduar aktivitetin me skuadrat e tyre nuk mungojnë edhe risit. Nga grumbullimi i Kastriot Dermakut, zbulimi të Serisa me Kozencan, por janë shkaluar nga Panucci për të vjuar me thirrjen e parë në skuadër të Bruno të Lushit, një prej protagonistëve të mëdhenj të Partizanit kampion. Një javë stërvitje për të ruajtur gjendjen fizike e cila do të shërbejë edhe për t'i vëzhguar lojtarët, përpara se më datën 27 maj trajneri i Reja të publikojë listën zyrtare për ndeshjet e 8 qershorit në Island dhe përballjen e 11 qershorit me Moldavinë në Elbasan Arena. Grumbullimi i kombëtares do të jetë i ndarë mes Durrësit, Frankfurtit dhe Reykjavikut, me trajnerin që do të punojë me grupin e plot vetëm prej datës 2 qershor në Gjermani. Gjatë qëndrimit në Shqipëri në urdhrat e trajnerit Reja do të jenë edhe 12 futbollistë përfaqësueses shpresa, të cilët kanë përfunduar sezonin dhe janë grumbulluar nga trajneri Alban Bushi për ndeshjen zyrtare me Turqinë dhe 2 miqësoret me Walesin. Edi Reja do ta shfrytëzojë këtë moment jo vetëm për të njohur sa më mirë futbollistët që janë pjesë e listës së madhe të Shqipërisë, por edhe kandidatët potencial që në muajt në vijim mund të grumbullohen në skuadër. Të nderuar shikues, dielli është rikthyer mëngjesin e sotëm, por se sa gjatë do të qëndrojë do të na e thotë meteorologja jon. Tanja Porja, mirëmëngjes. Përshëndetje Alba, përshëndetje shikues të A2-ne. Në fakt gjatë gjithë ditës sotme do të vijojnë kushtet e kthjellimit në të gjithë territorin shqiptar. Pjesa e dytë e ditës në fakt sjell një fuqizim vranësirave në veri dhe verilindje ku priten shira të përkohshëm gjatë pjesës së dytë të ditës. Megjithatë, në kushtet e kthjellimeve do të vijojë vetëm zona bregdetare të njëjtë dhe të premten, pasi pasdite do të sjellin fuqizim të vranësirave në veri dhe në zonat lindore, ose më saktë në pjesën më të madhe të territorit, presim shira të njëjtë dhe të premten në pjesën e dytë të ditës. Megjithatë, një lajm shumë i mirë për të gjithë ato që na ndjekin, fundjava sjell mot kryesisht të kthjellët dhe temperatura të larta. Më e favorizuar është dita e shtunë, pasi e diela pasdite, por edhe hëna dhe marta risjellin shira të pak në pjesën më të madhe të territorit shqiptar. Tanja Porja, faleminderit për informacionin që nuk mungon asnjë orë këtu në ekranin e A2-n. Të nderuar shikues, ne shohim bashkë edhe një herë zhvillimet kryesore të këtij ditari. Zbardhet dëshmia e Vangjush Dakos në prokurori, kryetari i Bashkisë së Durrësit pranon njohjen me Abdylajt, por jo faktin se është përfshirë në blerje votash. Gjykata ndërkombëtare e të drejtave të njeriut thotë se autoritetet shtetërore duhet të tregojnë tolerancë në protesta. A2-n siguron vendimin ku theksohen efektet negative të arrestimit dhe burgosjes së protestuesve. 2 ditë para zgjedhjes së kreut të ri të Akademisë së Shkencave, reforma e socialistëve për akademinë dhe kandidatura e vetshme e Skënder Gjinushit për çajin akademikët. Ka nisur zyrtarisht epoka e Edi Rejas në kombëtaren shqiptare, edhe pse me një grup të cunguar, trajneri zhvilloi stërvitjen e parë me përfaqësuesen kuqezi. Të nderuar shikues, ne kemi mbërritur në minutat e fundit të ditarit të orës 9 këtu në ekranin e A2-n. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar dhe ju ftoj që për informacionet dhe të rejat e minutave dhe orëve të fundit të na ndiqni edhe në Facebook, Instagram dhe faqen tonë të webit a2cnn.com. Bashkë ndajemi këtu, ju vijoni që ndroni me ne. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2-n. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.